Zaev në Athin deklaron se Ballkani nuk ka zgjidhje tjetër përveç Evropës. Kryeministri planifikon të nënshkruaj një marrëveshje gazi me vlerë 54 milion euro. Ministria Punëve të Jashtme në Shkup kritikon vëmëron bulgare për shkak se shpreu pretendime territoriale ndaj Maqedonisë së Veriut. Për momentin nuk ka nevojë për masa shtesë për parandalimin e koronavirusit. Ministri Venko Filipqe deklaroi se situata me llojin e virusit indian është stabile. Kovet fundit ka afërsisht 4.000 aplikime në ditë për dokumentet udhëtimit nga një korriku ka filluar lëshimi dokumenteve personale me emrin e ri të shtetit. Të nëruar shikues, përshëndetje. Kryeministri Zoran Zaev është duke qëndruar në Athin, kur ka marrë pjesë në një konferencë ndërkombëtare dhe do të nënshkruaj disa marrëveshje me palën greke. Zaev ka deklaruar se vendet e rajonit nuk kanë të ardhme tjetër përveç asaj europiane. Kryeministri planifikon të nënshkruaj një marrëveshje gazi me vlerë prej rreth 100 milion euro, prej së cilës 54 milion euro janë për Maqedoninë e Veriut. Përveç të ardhmes së BE-s nuk ka alternativë tjetër për ne. Jemi si një ishull i rrethuar nga vendet e bashkimit evropian dhe është i nevojshëm bashkimi i BE-s. Kështu ka deklaruar kryeministri Zoran Zaev në konferencën Economist, duke shtuar se dëshiron të europianizohen Shkupi, Prishtina, Beogradi, Tirana, Podgorica dhe Sarajeva, edhe të gjithë të ndjejnë përfitimet brenda. Si pjesë e tryezës së 25 të rrumbullakët me qeverinë greke, e cila këtë vit është me temë nga distancimi social te solidariteti social, kryeministri Zaev këtë mëngjes mori pjesë në panel diskutimin mbi forcimin e bashkëpunimit dhe solidaritetit në Europën juglindore, zgjerimin e BE-s, tregtia dhe investime, si dhe iniciativa për paqe dhe të kuptuarit më mirë. Në fjalën e tij, kryeministri Zaev theksoi mundësitë që vendi ynë ofron për investime dhe u përqendrua në marrëveshjen që do të nënshkruhet midis dy vendeve për ndërlidhjen e gazit natyror. Është një projekt shumë i madh, rreth 100 milion euro, 54 milion euro janë në Maqedoninë e Veriut. Është një ndërlidhës për gazin natyror që hap një mundësi të madhe jo vetëm për Maqedoninë e Veriut, por edhe për Serbinë, Kosovën, Ballkanin Perëndimor, e cila më në fund do të sjellë diversifikimin e gazit natyror dhe vendi ynë bëhet korridor energjetik për vendet e Ballkanit Perëndimor. Lidhur me perspektivën europiane, ai shpjegoi se Maqedonia e Veriut ka qenë vend kandidat për antarësim për 16 vjet e gjysmë, marrëveshja e stabilizimit asociimit u nënshkrua pas Slovenisë dhe Kroacisë dhe theksoi se nuk ka vend për zhgënjim, por nuk ka asnjë alternativë për rajonin. Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë së Veriut ka kritikuar spotin zgjedhore të Partisë Nacionaliste Bullgare VMRO duke theksuar se shprehin pretendime territoriale dhe ndjenja të një anshme për përkatësi dhe përvecim. Ministria e Jashtme vlerëson se kjo qasje nuk është në frymën e ndërtimit të miqësisë dhe respektimit të vlerave europiane. Partia Nacionaliste Bullgare VMRO-ja ka përpiluar disa spote zgjedhore në cilat kritikot qasja përvetësimit e rojnëve bullgare nga Maqedonia e Veriut, si shtekson partia drejtuar nga Krasimir Karakaçanov, i cili ka shërbyer si ministri i mbrojtjes në qeverinë e kaluar bullgare. Në Bullgari, të dielën e ardhshme pritet të mbahen zgjedhjet, rezultati të cilave vlerësohet i rëndësishëm edhe për zhbllokimin e bisedimeve me Shkupin për çështjet e kontestueshme ndërmjet dy vendeve. Pas publikimit të këtyre spoteve, ka reaguar Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë së Veriut. Spotet që shprehin pretendime territoriale dhe ndjenja të një anshme për përkatësi dhe përvetësim kundrejt shtetit tjetër fqin, nuk janë në frymën e ndërtimit të miqësisë dhe respektimit të vlerave evropiane, për të cilët angazhohemi së bashku. Ministria e Punëve të Jashtme ka njoftuar se ata presin që përfaqësuesi zyrtar të Republikës së Bullgarisë të distancohen dhe të dënojnë interpretimet e këtilla. Aktualisht në Sofje funksionon një qeveri e përkohshme, e cila vlerësohet se nuk ka mandat dhe fuqi politike për të zhvilluar bisedimet e pritura me Shkupin. Ky proces pritet të vazhdojë pas formimit të qeverisë që do të dalë pas këtyre zgjedhjeve. Kryetari i VMRO-së PMNE-s Christian Mickovski ka deklaruar se marrëveshja e prespës nuk mund të jetë një punë e kryer.
Nuk mund të keni standarde të dyfishta, ne duam Maqedoninë, sepse jemi patriot, jo nacionalist. Kur Maqedonia do tjetë atje ku i takon, atëherë marveshe e prespës do të kompletohet, tha Mickoski. Si pas ti, është normale që rezoluta e propozuar për vendosin e vijave të kuqe për identitetin dhe gjunë Maqedonasë është monoetnike, sepse si shtot ai bëjt fjalë për identitetin e Maqedonasve. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orë të fundit janë bërë 2960 testime, ndërsa janë regjistruar 10 raste të reja me COVID-19. Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 5 pacientë shëruar. Ndërkohë, si pasojë infektimit me COVID-19 është regjistruar një viktim. Që nga fillimi i pandemisë deri më tash janë bërë 903.125 testime për COVID-19 në gjithë vendin. Për momentin nuk ka nevojë për masa shtesë për parandalimin e koronavirusit. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipshe deklaroi se situata me lojën e virusit indian në vend është stabile. Angazhimi kryesor mbetet vaksinimi i qytetarëve. Filipshe porosi qytetarët që në muajt në vazhdim të vaksinohen sa më masivisht. Sipas ministrit të Shëndetësisë Venko Filipshe, situata me lojën e virusit indian në vend është stabile dhe përsëriti se nuk ka nevojë për masa shtesë. Aty ku duhet të vendoset theksi sipas ministrit është vaksinimi i qytetarëve. Në muajt në vazhdim ai porosi që qytetarët të vaksinohen sa më masovikisht. Tani nuk ka nevojë për masa të reja, sepse situata është e qetë. Vaksinimi duhet të jetë fokusi dhe jo masat restriktive. E shohim se në Angli, edhe pse ka raste të reja, po zbuten masat. Të mos jetojmë të mbyllur, por të vaksinohemi masovikisht. Ndërsa opozita Maqedonase kërkon nga ministri i Shëndetësisë që të mos rrit duar kryq, por të marrë masa kundër llojit Delta. Sepse, si që thonë, ky virus është tashmë i pranishëm në vendin tonë. Ata propozojnë 15 pika të masave që duhet të ndërmeren momentalisht, ndërsa disa prej tyre janë për shpejtimi vaksinimit kundër virusit COVID-19, rritje e kontroleve në kufi, qasje për testim kundër COVID-19, plan të qartë dhe preciz për sistemin shëndetësor gjatë valës së re të COVID-19, rritje e qasjes për rentgen dhe analiza laboratorike për pacientët me COVID-19, aktualizim dhe rinovim të protokolleve për trajtim të COVID-19, plan për pacientët me diagnoza të reja dhe masa të tjera. Ndërkohë, Filipshe tha se po priten analizat e 4 personave nga Tetova për të cilët dyshohet se janë të infektuar me variantin e virusit afrikano-jugor. Sipas ministrit, kjo nënkupton se në vend ka edhe lloje të tjera të virusit, ndërsa me virusin indian deri tani në vend janë 10 të infektuar. Në vend kanë ardhur edhe 100.000 vaksina AstraZeneca donacion nga Greqia. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipshe tha se vaksinat do të distribuohen nëpër pikat e vaksinimit dhe do të jenë të dedikuara për personat mbi 60 vjeç në pajtim me strategjinë e vaksinimit. Edhe njëherë vërtetohet miqësia dhe mbështetja, të cilat janë vërtet rëndësishme në këtë kohë pandemie. Falënderimi i madh deri tek populli grek dhe ambasadori i Greqisë në vend, Russos Kunduros, me cilin në mëngjes i pritën vaksinat, shkroi Filipshe në Facebook. Vaksinimi në vend po bëhet me vaksinat Pfizer, AstraZeneca dhe Sinovac, përndryshe Filipshe ka njoftuar se nga hëna fillon vaksinimi në terren dhe se theksi vendoset tek një disat rurale posaçërisht në shutorizar. Paralelisht me këtë, të hënën fillon edhe vaksinimi pa termin, ndërsa vetëm me vaksinën Pfizer mund të vaksinohen fëmijët nga mosha 12 deri në moshën 16 vjeç. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski ka njoftuar se kohëve të fundit ka afërsisht 4.000 aplikime në ditë për dokumentet udhëtimit. Ai ka shpjeguar se ndërprerja disa ditësh e dhënjes së dokumenteve ka ndodhur për shkak të transferimit të dhënave në sistemin e ri. Spasovski ka përmendur faktin se nga një korriku ka filluar lëshimi dokumenteve personale me emrin e ri të shtetit. Periudhën e fundit janë bërë rreth 4.000 aplikime në ditë, kështu njoftoi ministri i Brendshëm Oliver Spasovski në emisionin Utrinski Briefing. Ai përmendi ndërprerjen disa ditëshe të dhënjes së dokumenteve të udhëtimit, ndërsa shtoi se nga një korriku kanë filluar me lëshimin e dokumenteve personale me emrin e ri të shtetit. Lëshimi i dokumenteve personale është duke vazhduar. Kemi pasur dy ndërprerje pas disa ditësh në të cilat ndodhi migrimi të dhënave për sistemin e ri.
Nga një koriku, kemi filluar lëshimin e dokumenteve personale me emrin e ri kushtetues, i cili është në përputhje me kushtetutën dhe ligjin për gjuhët dhe natyrisht që në këtë periudhë ne kemi rritur kërkesat për lëshimin e dokumenteve dhe kjo është çdo vit kur vjen vera, por tani kemi një numër jashtëzakonisht të rritur të kërkesave për lëshimin e dokumenteve. Mëtej deklaroj se për dokument personal më së shumti pritet në Shkup, ndërka që tha se shteta si ta në diaspor tashmë do të mund të nxjerrin letra identifikimi më lehtë. Se rima me enorm, no? Termini më i madh i pritjes është në Shkup, por e gjithë kjo po zvoglohet. Njëkohësisht me sistemin e ri vendosim 10 stacione bazë mbar shtetin nëpër Evropë që të mos kemi më stacione mobile. Tani shteta si ta në diaspor do të mund të fotografohen në përfaqësitë diplomatike konsulore. Spasovski tregoi se në maj kanë pasur rreth 31.000 kërkesa, në qershor 42.000 dhe tani ka një mesatare të dyfisht prej 3.000 kërkesa telefonike dhe 1.000 kërkesa përmes internetit. Sipas statistikave që i kumtoi në maj ka pasur 65.000 termine, ndërsa në qershor 66.000. Ashtoj se shërbimet funksionojnë me rritje të orëve të punës edhe gjatë fundjavave. Ditë më parë para zyreve të përlëshimin e dokumenteve personale krijoheshin rradhë të gjata qytetarësh të cilët me orë të tëra duhej të prisnin në temperaturat e larta. Për këtë reagoi edhe Aliance për Shqiptarët. Në maj të këtij viti janë lëshuar 300 lejë ndërtimi që është 86.3% më shumë se në muajin maj të vitit kaluar, publikoi sot në jetë shtetërori statistikave. Vlera e parashikuar e objekteve është më shumë se 3 milion denar, që është 124% më shumë krahasuar me majin e vitit 2020, nga numri përgjithshëm i lejeve të ndërtimit lëshuara, 164 janë të destinuara për ndërtime të larta, 27 janë për ndërtime të ulta dhe 109 janë për rindërtime. Periudhën referuese është planifikuar ndërtimi 615 banesave me sipërfaqe totale dobishme prej 49.094 m2. Shumica e banesave të planifikuara janë në Shkup, ku do të ndërtohen 406 banesa. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është pritur në takim nga kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis në Athinë. Kurti kërkoi që Greqia t'i bashkohet bllokut vendeve që e kanë njohur Kosovën. Në këtë rast, Kurti ka thënë se Kosova dëshiron të ndërtojë mbi lidhjet ekzistuese historike midis dy popujve dhe të ngrit raportet me Greqinë si element i rëndësishëm për stabilitet afatgjatë rajonal. Greqia dhe Kosova duhet forcojnë marrëdhëniet e tyre të pavarura për shkak të historisë gjatë të përbashkët, qëllimit të përbashkët paqes dhe sigurisë në Ballkan dhe të ardhmes së gjatë të përbashkët, tha kryeministri Kurti, thuhet në njoftimin nga zyra e kryeministrit. Kurti u falendrua për mbështetjen dhe për qëndrimin konstruktiv ndaj vendit që Greqia ka dëshmuar, sidomos në këta muajt e fundit, me mbështetjen e dhënë në favor të liberalizimit vizave për qytetarët e Kosovës dhe angazhimin për anëtarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ndërsa kryeministri Mitsotakis rikonfirmoi përkushtimin e Greqisë në promovimin dhe forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit mes dy vendeve në kuadër të promovimit të perspektivës europiane të Ballkanit Perëndimor. Kosova ka nëshruar kontratën me Turqinë për blerjen e 14 automjeteve ushtarake të blinduara me pajisje të armatimit, kanë konfirmuar për Radion Europa e Lirë burime zyrtare brenda forcës së sigurisë Kosovës. Agjencia e Lajmeve Anadolu gjithashtu ka njoftuar se eksporti i parë i makinave turke të blinduara të tipit Vuran, të prodhuara në bashkëpunim me kompaninë të mbrojtjes në Turqi, do të arrijë në Kosovë. Sipas burimeve brenda forcës së sigurisë Kosovës, të cilët kanë folur për Radion Europa e Lirë, FSK-ja ka kontraktuar blerjen e 4 automjeteve të tipit Vuran me tërheqje 4x4, ndërka që 10 të tjera janë të së njëjtës kompani, por të tipit Kirby, të pajisura me armatime. Sipas informacioneve që ka siguruar Agjencia Shtetërore e Lajmeve Anadolu, Kosova do të jetë shteti i pari huaj që do të përdor këto automjete të blinduara me tërheqje të tipit 4x4. Burimi i Radios Europa e Lirë brenda FSK-s ka thënë se FSK-ja merr nga Turqia rreth 100 milion lira turka apo 9.7 milion euro në vit si donacion, e të cilat i shfrytëzon për të kontraktuar blerjen e pajisjeve ushtarake po ashtu nga shteti turk.
Organizata ndërkombëtare humanitare me bazë në Londër, Oxfam, ka njoftuar se mesatërisht 11 njerëz vdesin nga uria çdo minutë në botë. Oxfam ka lëshuar një raport të quajtur Uria shumë fishon virusin, i cili paraqet të dhëna për urinë në botë. Raporti thekson se 11 persona vdesin nga uria çdo minutë në botë, ndërsa uria madje ka tejkaluar koronavirusin, i cili shkakton mesatërisht 7 vdekje në minutë. Kriza klimatike dhe pandemia COVID-19 kanë shkaktuar rritjen e çmimeve globale të ushqimit për 40%. Duke quar shumë njerëz në prag të urisë. Në raport potencohet se shpenzimet ushtarake në nivel global janë rritur me 51 milion dollar që nga fillimi i pandemisë, e cila është të paktën 6 herë më shumë se sa shumë e nevojshme për Kombet e Bashkuara për të luftuar urinë. Raporti thekson se afër 100 milion njerëz që jetojnë në zonat të konfliktit përballen me rrezikun e urisë. Të paktën 49 persona kanë humbur jetën nga zjarri që shpërtheu dje në një fabrikë ushqimesh dhe pijesh në kryeqytetin e Bangladeshit Dhaka. Si pasojë zjarrit kanë humbur jetën të paktën 49 persona që kanë mbetur të bllokuar në fabrikën peskatëshe dhe se ekipet e kërkim shpëtimit kanë arritur të gjejnë 17 truba. Ndërkohë ende nuk është qartësuar arsye zjarrit. Numri personave që kanë mbetur të bllokuar dhe se sa persona janë të zhdukur. Në mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndryshuar shikues, ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Shenja për të takuar me lajmet radhës. Mirëmëngjes.